Ti nuk duhet të ikësh nga krevati, domethënë duhet të ikë dikush tjetër. Po pse të ikë kush ai që më komandon lojën? Është babai i asaj, mbaj përgjegjësi për fëmijët tatë valla. Mesazhi i asaj ishte më i butë. Bukur. Ndërsa i joti ishte pak Po, pra, kështu dhe donte O vendim zemra, po, o zemra, po kush po ma jep mesazhin më? Asaj po ja jep mesazhin baba vet, mu po ma jep baba saj. Kush është baba saj që komandon lojën time më? Pse më vonë pastaj me atë bisedën me Juelën, që mu më duket sikur ka ndjenja e kështu, pse vazhdove më vonë? Ta them? Atë, të ta shpjegoj me qetësi. Kjo po do ta filloj nga fillimi i historisë, se ka një rrjedhojë. Shohim edhe Jo, për zotin se kam Nuk është edukat. Jo, no, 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 nuk e kam për edukatën, po duhet që të jemi i qetë kështu dhe të shohësh shprehinë e sy se mimika ime, Po, pra. se më kam edhe të mimika. Duhet se unë nuk i dëgjoj gjonat, jam i vëmendshëm me detaje. Mimika ime, po mimika ime pra tregon gjonat. Tani, edhe interpreton gabim nga mimika. S'ka problem. Se më që tek, më që ma thekë mimika se mos më iki. Tani, unë jam këtu, bëhet debati atje, dhe më kap kamera se i ka unë mimikën. A kupton si lidhen gjonat? Avash, avash. Po si bëhet lojë mu, çfarë personi jam unë? Unë të bëha vetë me ty më. Dakor? Aty bëhet kamera, dhe më lidhet me një pamje time. Ulla unë kështu diku kam emrin. A thon që si shef ky, ku flitet për atë. Gji, ke çfarë presioni kam unë? Unë do të iki nga kjo shtëpi. Tani, vesi, Jo, do të mbaj. Tani të shpjegoj pse erdhi momenti që unë ta bëj këtë gjë. Sepse kjo vajza ka net me mua gjithë kohës. Dakor? Dhe dëgjonte në për shtëpi që unë jam i dashuruar, jam i dashuruar, dhe ti akuz, jo pyetje, se ka shumë ndryshim. Nuk më ka pyet njeri, a je i dashuruar? Që ti thosha, po ose jo. Ose i ka vlla ç'pun ke ti. Se tre variante janë, o skip, o po jo. Mua më kanë thënë, ti je, e kjo është akuzë, ti je. Tani si vërtetohet, si t'ja kthej unë që ti them tjetrit nuk jam. Jo ti je, jo nuk jam. Ti je kështu, ti je kështu. A, ti e ke për lojë pra që më thënë mua kështu. Dhe kupton? Pra më bën më presion, me më intimidu që unë dal nga vete, edhe ti nga kjo shtëpi, se kjo është interesi i Mateos, për shembull, marr Mateo, si shembull, e kupton? Dhe kur më thonë këto 1, 2, 3, 4, kjo dëgjon, gjithë gjën dhe më ka ardhur më këtu. Dhe më ka thënë, ore vlla. Se po dëgjoj gjithë të gjon. A je ka në gjë? Po di shkon, ka në gjë? Më shumë? Qa thonë goci ka thënë? Ja kështu i kam, qa thonë goci? Unë të reziti dhe unë e kam deklaru çfarë kam me ty. Pra, shoh kështu dhe vazhdoj lojën me ty. Kaq. Jo, po çfarë vazhdoj të tha? Që ti pse si je përgjigje atyre, sepse ata e kanë për lojë të gjën, që do të më fusin mua, se ti ta nxjerrin të dyja të na çaj, ta për çaj, se ta e di shumë mirë që ne jemi më të fortët. Pse jemi më të fortët? Se mas praneve të para, unë dali preferu, kjo shpëton nga nominimi shumë i fortë, e kupton? Dhe jemi të dy të fortë dhe ne kjo e preferuar. Pra publiku është me ne. S'po bëjmë asnjë gjë të keqe. Iku kjo. Vazhdon këtu shtëpia dhe çast më thot prapë. Çast më thot gjithë, i dashuron, i dashuron, i dashuron, se këtu po kapem. S'reagon kjo. Nuk del kjo përballë, e ti thot më thonë, çfarë thonë, i interesi? Më ngelet vetëm mua barra, ti them o idiot njonit, o psikopat tjetrit, çfarë po thoni, fusni në lojë budalliqe, kapni në gjë tjetër, se kjo s'ekziston. Kjo thot jo ti e le të hapur, po Se ti s'ke pas një sqarim me atë që Që jo, s'jam. Po pra ja, tu po them. E kam pas, po them, se më ka pyet dhe i thash, i vetmi person që unë detyrohem me u përgjigj je ti, se po pyet. Normale. Edhe ti më në këtë moment, po të më pyesësh, do të them, do t'ja përgjigjem, më pyet. Ke qenë i dashur? Jo. A ke ndonjë gjë? Jo. Po valla, si ta vërtetoj unë? Të tjerëve që nuk kam asgjë më valla. Si? Ma thuj. Vetëm duke e mohuar. Pa tjetër se kjo, se gjë tjetër ti nuk Se bën dot. askush nuk e di se si i kam ndjenjat unë, askush nuk e di se si dashuroj unë, se ka njerëz që dashurojnë edhe të pa sy valla. Po tash